Në këtë temë do të komentojmë Rusinë dhe kryengritjen serbe për shkëputje nga Perandoria Osmane. Pra, panslavizmin. Serbët në shekullin e 18 midis Osmanëve dhe Evropës qendrore. Pas vitit 1459 Serbët u përfshin në perandorin Osmane dhe gati për 350 vjetë teritori i tyre u bë arenë përplasjeve midis Perandorisë Osmane dhe Mbretërisë Hungareze, fillimisht dhe asaj Austriake duke filluar nga shekulli i 17. Kjo situat bënte që serbët të shikonin më shumë drejt Veriut, duke krijuar në vitin 1690 një Serbi Hungareze në rajonin e Vojvodinës dhe duke patur kështu një bërtham për lëvizjen anti-osmane. Mardhënit me Hungarin dhe Austrin, i dhanë mundësi një pjeset të fisë një krisë serbe, të shkollojë dhe të merte pjesë në ushtrin austriake duke kryuar një burgjëzit të vogël, e cila do të bëhe një smëtare e hapjes të shkollave dhe botimit të liprave. Një dretim tjetër i lidhjeve të serbe ishte Rusia, e cila duke filluar nga shekulli 17-et, me ardhin në fronin rus të caresës Katerina II, filloi të interesohej direkt për slavët e Ballkanit. Një rol të rëndësishëm në politikën ruse në Ballkan luante dhe Kisha Ortodokse Ruse, e cila në vitin 1726 hapi një shkollë të saj për mësimin e liturgjisë ruse në Karlovic, kryeqyteti i Serbisë Hungareze. Pak vite më vonë, Akademia e Kievit dërgoj profesorët e saj në Karlovic, të cilët hapën një lice dhe botuan libra shkollor. Në fushën e letërsis, dositej Obradovic dhe Vuk Karadjic themeluan letërsin serbe të shekullit të 18. Kryengritjet serbe për shkëputjen nga perandoria osmane. Në filim të shekullit të 19. serbet Duke përfituar nga konfliktet midis perandorisë osmane nga njëra anë dhe Rusisë Austris nga ana tjetër, filluan lëvizjen për shkëputje nga Porta e Lartë osmane. Fillimisht Porta e Lartë kishte ndjekur politikën e lëshimeve. Ajo e kishte zgjeruar pushtetin e knezëve dhe u kishte dhënë të drejtën banorëve serb për mbajtjen e armëve. Në këtë mënyrë, banorët serb kishin krijuar milicin lokale të cilat ishin repartur u shtarake, që mblidheshin në rast në boje. Në vitin 1804, knezët, pra fisnikët sërb, u bashkuan dhe u hodhën në kërën duke shënuar fillimin e kërën së parë anti-Osmane. Ata organizuan një forcë prej 30.000 vetash të udhequn nga oficerë sërb të cilat kishën shërbyrë në ushtrinë austriake. Masakra e Osmanëve nda një pjesë të knezve i bindit të tjerët për fillimin e veprimeve të armatosura në udhëheqjen e Karagjorgjit, i cili vinte nga shtresat e ulta të popullsisë serbe, por kishte qenë pjesëmarës në ushtrinë austriake në luftime kundër osmanëve. Brenda pak kohësh, forcat kryengrice, të cilat përbëheshin kryesisht nga çetat e knezëve dhe mercenarë, arritën afro 60.000 vetë. Ndërko, Kara Gjorgi u shpalë vojvod pra komandant i kryengritis duke marë edhe titullin si prijes suprem. Me që se porta e lartë nuk i pranoj kërkesat e kryengritisve, ata ju drejtuan për ndihë më rusis, e cila u mjaftua me një kontribut financiar. Në vitin 1805, në përbalin e parë sërbo-turke, sërbo -Turke, fituan dhe qliruan qytetin Smederov që e bën dhe krye qytet. Për sëri kërkuan dim nga Rusia dhe Austria, por ato refuzuan pasi ishin në konflikt me Napoleonin. Pavarësisht kësaj, Serbët në vitin 1806 morën Beogradin, ku shvendosën dhe njëherë kërë qytetin e tyre dhe qliruan nga garnizonet turke të gjithë pashalëkun. Ndërko në vitin 1807, Rusia pranoj një marveshje me Serbët të cilët pranonin protektoratin rus mbi shtetin serb, që do të krijojë dhe merrin përsipër ndihmë ndaj ushtrisë ruse në rast konflikti me ushtrinë osmane. Rusia nuk ju përbajt premtimit dhe në marveshe me Napoleonit, premtoj tërheqen e trupave ruse nga Balkan. Gjatë luftës ruso-turke të vitit 1809, sërbët për sëri mbajtën anën e rusëve, por turqit sulmuan dhe rëthuan Beogradit në traktatin e Bukureshtit të vitit 1812 midis Rusisë dhe Portës së Lartë serbët duhet të pranonin garnizonet osmane si në vitin 1804. Duhet të paguani një haraç sultanit dhe në këmbim do të fitonin amnestin dhe një autonomi të brendshme. Serbët nuk i pranuan këto kushte gjë që shënoi dhe fillimin e kryengritjes së dytë anti-osmane serbe në vitet 1815-1834. Pavarësisht se nuk i plotësoi synimet finale, kurëngjita e parë serbe pati dy rezultate pozitive për popullin serb. E para sepse hodhi bazat për lindjen e një shteti serb dhe së se dyti sepse bëri çështjen serbe një çështje ndërkombëtare, sidomos për politikën panslaviste ruse në Ballkan. Gjithashtu, gjatë periudhës së kryengritjes së parë, u krijuan mundësi për zhvillimin ekonomik dhe arsimor dhe fituan një përvojë në organizimin ushtarak. Rikthimi i garnizoneve osmane, gjalli e knezve dhe fitoria ruse mbi francezët bën që serbët të udhëhequr nga Milosh Obrenović të shpallin luftë portës, që ka shënoj dhe fillimin e kryengritës së dytë sërbe, dhe duke përfituar nga ngurimi rusëve dhe austriakve, Osmanët filluan ofensivën e fort kundër kryengritësve të cilët u detyruan të hynin në bisedime më vonë për të bërë marrëveshje. Në vitin 1815 u arrit marrëveshja serbo-turke sipas së cilës Porta njihte Obrenovicin si knez suprem të serbëve, i ngarkuar me mbledhjen e taksave dhe ushtrimin e drejtësisë, duke krijuar dhe një kancelari popullore në rolin e gjykatës së lartë pavarësisht se formalisht sultani nuk e njohu me, for, me Ferman Obrenovicin, si Knez suprem, a i vijoj punën për një sërbi autonome. Për këtë, në planin e brëndshëm, në 1817 a i thiri një asamble Skupshtina e cila e shpalli knez me të drejt trashegimnje të, të pushtetit. Nga në vetë, porta e lartë Më situatën e kryuar nga kryengritja greke u detyrua të bënd të lëshime ndaj serbe. Kështu u formalizua në vitin 1830, statusi i Obrinovicit si knes me të drejt të rashigimnie. Ju dha e drejta të kishtë një përfajsues të përhershëm në Stambol. Teritori i principatës serbe u zjerua nga 24 në 37.000 km4. Prania Osmane reduktojë vetëm në disa gani ushtarake, ndërsa... Serbia detyroi të paguante një tribut vjetor prej 2 milion dukat ari austriak ndaj sultanit. Të gjitha këto lëshime të portës e bënin realisht Serbin një principat autonome duke i hapur rrugën pavarësisë saj nga porta e lartë. Statusi i ri dha mundësi Obrenovićit të forconte pushtetin e brendshëm, duke i marrë pothuajse të gjitha kompetencat e pashait osman, dhe duke konfiskuar pronat e turqve të marra uh, atyre që në vitin 1815, si dhe ti marret të cilat a i shpalli pronat të ti. Serbia fitoj të drejtën e një principat autonome në vitin 1878 me traktatin e Shën Stefanit dhe u shpal mbretërie pavarur në vitin 1882. Panslavizmi dhe synimi i Rusis për shfrydzimin e ti. Panslavizmi lindi si se i shtypjes së popujve slavë të Balkanit nga peranduria osmane dhe ajo austro-ungareze. Ideja e bashkimit të slavëve të Balkanit lindi në shekullin e 16, por lëvizja e panslavizmit mori form në kongresin e partë të saj në 1828 mbajtur në Prakë. Filimisht lëvizja pati karakter revolucionar pasi synon të qlirimin e slavëve nga sundimi osman dhe austro-ungareze me qënë se Rusia cariste ishte i vetë mishtet slav, i pavaru dhe i fuqishëm, partizanët e panslavizmit e shikonin atë si mbështetse të kauzës së tyre. Një orientimi t'il i panslavizmit i vinte për përshtat për nëndorisë rusa e cila në përmjet kësa e lëvizje, synon të vënin në kontrol të popojve slav të Balkanit, në kuadrin e politikës së saj për shkatrimin e përëndurisë osmane dhe krimin e një përëndurije ruse që do të përfshinte edhe popujt slav të Ballkanit. Në kuadër të kësaj politike ishin dhe projektet ruse për ndihmë ndaj lëvizjeve çlirëntare greke, serbe dhe bullgare. Edhe krijimi i mbretërisë jugosllave pas luftës së parë botërore ishte realizim i pjesëshëm i idesë të panslavizmit.